Unë duhet andaj me ju frikën time, që nuk do tjetë e letë. Madje kam shumë frikë, se do tjetë më shumë se sa e vështirë, që gjykata kushtetuese të mos e pengoj ligjin dhe të mos e cënoj atë në pikën ku A, ligji i cënuar t'i bëhet mbrojtje gjykatësve dhe prokurorëve të korruptuar, B, ligji i cënuar t'i bëhet pengesë Shqipërisë për të hapur negociatën në Bashkimin Evropian. Kush me një mendje të kthjellët dhe me zemrën në vendin e vet do të mund t'ia bënte atë veut vet një gjë të tillë? Ja u them unë kush. Ata të cilët kanë tmerr nga vetingu. Ata të cilët kanë tmerr nga ideja se sistemi duhet i kaloj më të mirëve. Dhe duhet bëhet në rast parë ai vet një sistem që funksionon për më të mirët në mënyrë që pastaj përmes më të mirëve të funksionojë për njerëzit e zakonshëm.